Finalizohet mega operacioni policor i koduar The Counterfeiters, i zhvilluar nga seksioni për hetimin e krimit ekonomik-financiar në bashkëpunim me drejtorinë e forcës së posaçme operacionale në policinë e shtetit në ndrejtimin e prokurorisë së Rrethit pas hetimeve 5 mujore. Zbulohet dhe goditet një grup kriminal që prodhonte dhe pajiste me dokumente të falsifikuara udhëtimi, identifikimi, diplomimi, leje drejtimi dhe qëndrimi, shtetas shqiptar dhe të huaj për të udhëtuar në hapësirën Schengen, në SBA, në Kanada, në Angli e të tjerë. Vjenën pranga tre shtetas të cilët e ushtronin këtë veprimtari kriminale, kundrejt pagesës 300 deri në 10.000 euro. Sekuestrojnë qindra dokumente të falsifikuara, fotokopje dokumentesh të huaja dhe shqiptare të dyshuara të falsifikuara, pajisje kompjuterike, makineri prodhimi dhe plastifikimi, vula, simbole, emblema të shteteve të huaja, automjete, shumë aparash të siguruara nga ky aktivitet. Operacioni është zhvilluar nga specialistët e seksionit për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar të drejtorisë vendore të policisë Korç. Si rezultat i këtij operacioni u ekzekutua vendimi gjykatës Korç, e cila ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg dhe u ndaluan shtetasit në kërkim me iniciale THSH 60 vjeç dhe BD 52 vjeç banues në Korç. Gjithashtu, po në kuadër të këtij operacioni, u arrestua në flagrant shtetasi 57 vjeçar me iniciale AR banues në Korç me precedent të mëparshëm penal në fushën e falsifikimit të dokumentave. Shërbimet e policisë gjatë kontrolleve të ushtruara në kuadër të këtij operacioni në banesat e dy shtetasve THSH dhe BD dhe në automjetin e këtij të fundit gjetën pajisje kompjuterike, makineri plastifikimi, fotokopje dokumentesh të huaja dhe një shumë parash. Në vijim të veprimeve procedurale gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e shtetasit AR, u zbulua një ambient i përshtatur si laborator për prodhimin e dokumenteve të ndryshme, shqiptare dhe të huaja të falsifikuara. Nga hetimet e kryera rezulton se këta shtetas në bashkëpunim mes tyre, kundrejt pagesave të konsiderueshme nga 300 euro deri në 10.000 euro, prodhonin dhe jushisnin personave të interesuar, shqiptar dhe shtetas nga vendet e treta, dokumente shqiptare dhe të huaja, të falsifikuara për të udhëtuar në hapësirën Schengen, në SBA, në Kanada, në Angli e të tjerë. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Korç për veprime të mëtejshme.